studio emisionit opinion, si shdo dhënë, marë më kur, në orën 22 dhe tente në orën 21. Emisioni sotëm është një emision kredi veçantë, është një emisioni cili, si që kemi pasur sfumi, synon të sjellë personazhe të ndryshëm, personazhe cilët në thelb kanë të përbashkën midis tyre suksesin. Ne kemi përzgjedhur sot tre personazhe, cilë do të trajtojmë në pjesën e parë, pjesën e dytë dhe pjesën e tretë të emisionit. Secili në fusha të ndryshme, secili me impenjime të ndryshme, secili në vende të ndryshme, por që kanë një të përbashkët, suksesin. Sukses njërin në Shqipëri në biznes, tjetrin në shëndetësi në Spanjë dhe treta në Itali në fushën e politikës. Janë tre personazhe që ne kemi përzgjedhur në një rrëfim të përbashkët, edhe pse të ndarë nga njëri tjetrin, në një linjë, të cilët rrëfejnë pikat kryesore të suksesit tyre duke bërë një shikim dhe tjetës tyre. I pari në radhë është Zamir Manen, njëri prej njerëzve më të pasur të Shqipërisë, prezidenti i Balfin Group dhe prezidenti Mane Foundation, ai ka pasur këtë vit, pra pak kohë më parë 30 vjetorin e themelimit të kompanisë Balfin Group. Bëhet fjalë për një kompani e cila u regjistrua për herë parë në Austri në vitin 1993 dhe që prej atij viti veproi në Austri deri në vitin vepron ende në Austri, po ai vetë qëndroi në Austri deri në vitin 2006. Pra mbas 13 vjetësh u largua nga Austria dhe tashmë prej 17 vjetësh ndodhet në Shqipëri. Është jo vetëm një nga njerëzit më të pasur në Shqipëri, jo vetëm zhvilluesi disa prej projekteve më të mëdha në Shqipëri, por njëkohësisht dhe përfaqësuesi një vizioni të ndryshëm të biznesit. Zamir Mane ka dhënë një intervistë të gjatë, rreth një orë, në të cilën ka një shikim të plot të të gjithë karrierës tij, të gjithë jetës tij, të gjithë projekteve tij, të mënyrës se si u largua nga Shqipëria si një emigrant në vitin 1990, në dhjetor të vitit 1990 për të vendosur në Austri, prej nga u kthye milioner. Cilat ishin momentet dhe para të biznesit i? Si arriti një emigrant pra në ditët e para në Austri shumë shpejt i gjej rrugën e biznesit dhe brenda më pak se 2 vite e gjysmë të shndrohet në një milioner? Çfarë është kompania e tij dhe cili ka qenë suksesi më i madh i këtyre 30 viteve? Ku janë bizneset që ai ka ngritur? Pjesa më e madhe e tyre janë të shpërndarë tashmë në botë dhe një pjesë në Shqipëri. Pra jo pjesa më e madhe e bizneseve në Shqipëri, pjesa më e madhe e bizneseve janë jashtë Shqipërisë dhe një pjesë pak më e vogël se sa ajo jashtë është në Shqipëri. Është shumë interesante sepse ai shtrihet në disa fusha siç janë shitjet me pakizë dhe me shumicë, siç janë investimet, po e quaj pjesëmarrjet financiare e tjera. Do ta shihni se sa interesante është rrëfimi i tij dhe mbi të gjitha se si pra janë pjesë të emigrantëve shqiptarë, një pjesë e madhe e tyre, se sa interesante është mënyra se si një djalë i ri, i cili largohet nga Shqipëria në moshën 22 vjeçare, 23 vjeçare dhe kthehet milioner në diku tek në mesin e të 30-tave. Rrëfimi i tij është shumë interesant, është një rrëfim kryesisht personal, por njëkohësisht është edhe një rrugtim i vetë zhvillimit të Shqipërisë së këtyre viteve. Le ta ndjekim Zamir Manen, i cili është i pari. Në pjesën e dytë të emisionit ne do kemi një tjetër personazh, edhe ai shumë interesant. Është një neurokirurg i cili është larguar nga Shqipëria edhe ai herët, në fakt ka një histori të rrallë sepse është me nën spanjolli, quhet Kita Sallabanda. Është larguar nga Shqipëria mbas vitit 1990, mbas rrëzimit të komunizmit. Shqipëria u vendos në Barcelonë dhe aktualisht jeton në Madrid. Është zëvendës presidenti i shoqatës neurokirurgëve të Spanjës. Zëvendës presidenti i shoqatës neurokirurgëve të Spanjës. Është një emër i njohur, sidomos gjatë pandemisë ka qenë shumë i pranishëm në emisionet tona. Rrëfimi i tij është fantastik për treguar se si ky djalë me një nën spanjolle, me një histori po kaq të pabesueshme, të larguar nga Spanja drejt Bashkimit Sovjetik dhe në Bashkimin Sovjetik njihet me babain e tij dhe vjen në Shqipëri, ja arrin të dalë dhe të jetë sot një mjek me emër në Spanjë. Ndërsa e treta është akoma më interesante, quhet Cindy Manushi, është në mes të është thuajse tek të 30-tat. Është e para kryetare bashkie shqiptare në Itali. Cindy Manushi është zgjedhur në Pieve di Cadore, në një zonë të vogël të Bolzanos, në veri të Italisë, kryetare e bashkisë, kryetare e komunës, si thonë italianët. Është e para shqiptare që arrin në postin e lartë të kryebashkiakut në Itali. Mbas 33 vitesh emigracion, shqiptarët kanë arritur në nxjerrin një kryebashkiake. Është një vajzë nga Elbasani, e cila ka një rrëfim fantastik, edhe pse ne kemi pasur më shkurt, njëkohësisht edhe një histori suksesin vetvete, historia e saj. Por le të ndjekim njëra pas tjetrës, në pjesën e parë Zamir Manen, në pjesën e dytë Kita Sallabanda, në pjesën e tretë Cindy Manushi. Le të ndjekim fillim Zamir Manen, në rrëfimin e tij të rrallë për historinë e 30 vjetorit të krijimit të kompanisë, po dhe gjithë historinë e tij me suksesin.
Zotë Mane, mirë mbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit dhe për ju për ftesën. Është 30 vjetori i kompanisë suaj Balfin, praktikisht jemi një nga investimet ndoshta më të mëdha që Balfin nuk e di, besoj nga më të mëdha që ka bërë, do ju pyes më pas për këtë, si nisët 30 vjet më parë. Natyrisht unë kam shkuar si emigrant në Austri në vitin 1990. Balfin është krijuar në Austri? Balfin është krijuar në Austri, jo me të njëjtin emër, me emrin Albatrade, po e njëjta kompani. Ka filluar në vitin biznesi ka filluar në vitin 1993, kur kam krijuar kompaninë e parë. Kompaninë e parë në 1993. Në majtë cilin vitin, vit u larguat nga Shqipëria? Në vitin 1990 jam larguar nga Shqipëria. Kam studiuar një vit e afërsisht një vit në Universitetin e Vjenës për në fund vitit 90? Në fund vitit 90, për kam studiuar për gjeologji minera edhe aty. Pasi kam mbaruar ato 4 vjet gjeologji minera. Ai ishte student i gjeologji minerave në Universitetin e Tiranës. Po, kam mbaruar 4 vjet. Ishit në Shqipëri deri në ngjarjet e 10-torit në kam qenë në 10-torit, kam qenë aktiv në 10-torit, pastaj vendosa të ik në Austri. Pra ishit një prej studentëve 10-torit që u angazhuat në zhvillimet asaj kohe. Në ato kohë kam qenë shumë aktiv, por vendosa të largohem nga Shqipëria në vitin 1990. Pra në fund të vitit 1990 u larguat nga Shqipëria, po pse në Austri? Si zgjodh Austrinë? Rastësisht në Austri, kisha një shok aty i cili sepse në atë kohë shqiptarët hipnin në anije drejt Italisë ose kalonin malin drejt Greqisë. Kjo ju e pak e çuditshme. Jo vetëm unë, ka pasur shumë të tjerë që janë larguar në Austri. Unë kam qenë rastësisht aty për shkak se një shok ishte student në Austri, kështu që vendosa të shkojë në Austri. Që ishte student në Austri. Dhe ai ju menduat që do shkoni dhe do stabilizoheni atje. Natyrisht mendova që do stabilizohem duke punuar, duke gjetur një vend. Si morët vizat, si u larguat apo ilegal si gjithë tjerët? Në fakt historia ka qenë që un kam ikur me një vizë falso austriake dhe me një vizë pjesa më e madhe shqiptare dhe me një vizë të rregullt jugoslave. Pra viza austriake falso ju shërbeu që të merrnit një tranzit jugoslav. Dhe sa kohë thua drejt Vjenës? Ka qenë rreth 40 ditë. 40 ditë. Kam dalur një ditë në Dibër bashkë me shokun tim, pastaj kam shkuar drejt Slovenisë dhe kam mbyllur kufirin austriak 40 ditë më vonë. Sa lek kishit me vete kur u nisët? Diku kanë 150 dollar maksimumi. 150 dollar që ishin kursimet tua, familjes, gjithçka. Diçka nga familja, kursimet e mia s'kisha, po diçka nga familja në atë kohë që më dha mundësi. 150 dollar që se diku ke 70 dollar bante bileta në atë kohë, kështu që kryu që kishte mbetur dhe diçka. Dhe diçka tjetër. Dhe kur mbritën në Austri, çfarë bëre? 150 dollar, besoj për të filluar jetën në Austri, ishin pa. Shkova regjistrova çditën e parë në qendrën e emigrantëve në Austri. Dhe aty na shpëndan pastaj nëpër ato hotelet ku shpërndaheshin gjithë emigrantët. Kuat azil politik si gjithë shqiptarët. Azil politik, cili nuk e fitova në fakt. Pse nuk e fitova apo Shqipëria u hap pastaj? U hap, kishte më sens. Demokracia, kështu që nuk e fitova. Pastaj 3 muaj më vonë regjistrova si student në Universitetin e Vjenës. Dhe 8 muaj më vonë vendosa, pasi kishte studiuar 6 muaj, 8 muaj më vonë vendosa të filloj biznesin tim. Ndërkohë, në kohën që ishit në Austri që u regjistruat student, paguheshit nga shteti apo punonit? Merrshim 40 dollar në muaj nga shteti dhe natyrisht kishim 40 dollar në muaj. Dhe kishim gjitha gjërat tjera të paguara, ushqimin, pra, ushqimin, fjetjen dhe 40 dollar para xhepi. Para xhepi po. Dhe ku shkuat student u regjistruat pa pagesë? Austria ka pas pa pagesë, ka pas vetëm diku ke 450 shilinga në vit, që bie 40 dollar në vit. 40 dollar në vit ishte regjistrimi për të studiuar. Kishte një komunitet tjetër shqiptar që sapo krijoi në Austri atko? Më i pakët ishte në atë kohë se në vende të tjera, se padyshim vende të tjera kishin shkuar një pjesë e madhe emigrantëve, në Austri ishte më pak, por natyrisht kishte një komunitet shqiptarësh që sapo kishin mbritur. Ndërkohë, ju kishit një të shkuar, po themi, një lloj biznesi ilegal, nëse mund të quajmë Shqipërinë komuniste të asaj kohë, është blerje në dorë. Kur mbritet në Austri, si u lidhet me biznesin? Çfarë oportuniteti? Cili ishte ai momenti që ju kaloi nga një student që po shkoni të plotësoni studimet në një njerëz që filloi të merret me biznes? Shpeshherë unë them që është u gjeta në vendin e dur, në kohën e dur, në moshën e dur, në tregun e dur dhe në momentin e dur. Në momentin e dur. Në atë kohë Vjena ka qenë qendra kryesore e shitjeve të pajisjeve elektroshpiake për gjithë Europën lindore. Vjena ishte qendra e shitjes pajisjeve elektroshpiake për gjithë Europën. Nga Singapori, nga Kina, nga Japonia, Korea, kudo kishin zyrat e tyre në Vjenë sepse ishte qendra më e afërt perëndimore për të furnizuar lindje. Kështu që unë gjeta aty. Po, ishte në kufi, po. Vjena ishte kufi sepse mpas kalonte Çekoslovakia, Ungaria, pra ishin vendet pra, lindore. Po. U gjenda aty rastisht, fillova të fillimisht një muaj si përkthys, pastaj fillova të blej vetë radio rekord. Shkoj si përkthys. Po, për të përktheje për një nga ato kompani që merresh me shitblerje. Dhe natyrisht biznesi në Shqipëri kishte filluar në 92-shin dhe vini. Pra ju morë rastisht
kish për kthys dhe ti fillove të kuptoj disa sekrete. Unë jam ndërmjet biznesmenve të vegjël shqiptar që vinin të blinin diçka në Austri, sepse nga gjithë lindja vishin vetëm në Austri, dhe pastaj fillova të blej vet. Pra me kontaktet e mia fillova të blej vet radio rekorde, video rekorde në atë kohë. Kryesisht tregu ishte Shqipëria, një treg shumë i uritur në atë kohë. Kështu që kështu lindet paratë, si nisët të blinit. Duke përkthyer padyshim që ata që jepnin mallin, më dhan disa herë me kredite, disa herë bonus që ti ti paguaje mbrapa. Disa herë $300-400 u blishin atëherë 40 majtofon që quheshim, ose radio rekorder. Kështu që kështu filloi 30, 40, 70, 100. I çoje në Shqipëri dhe më pas Sicilia me 3 fishin, 4 fishin, i merr ato para prap për një javë, shkoja blija të tjera, pastaj uri sasi. Utoje vet apo çoje të tjerë? Utoja vet, po dyshim. Utoje vet. Po, vet. Pra gati çdo javë shkoje në Austri, blije, shisje në Shqipëri, ktheheshe prapë. Ndërkohë, një periudhë kohë jeni marrë dhe me exchange-in. Si lindi? Vetëm në vitet e parë, vetëm në muajt e parë, se pastaj filloi ta bëj banka e Shqipërisë. Si lindi si ide, po? Po, ishte një biznes që edhe tu shpeshërasia është, ishte një biznes i cili ekzistonte në Shqipëri. Austria konsumonte shumë drami për shkak të turizmit dhe ju deshin drami greke. Austriakët donin drami greke për të shkëmbyer që të shkonin turistë. Drami greke dhe kursi ishte i favorshëm me dollarin, kështu që pra në Shqipëri dramia ishte më e lirë ndërsa në Austri ishte më e shtrenjtë. Eksaktësisht. Dhe kështu ishte fitim të madh. Me fitim të madh, diku ke $5000 në rrugë, si më thënë qysh, në, kështu që $5000 në rrugë. Dhe ju e bënit rrugën me para kesh? Me para kesh, po. Dhe ju priste banka në... Banka në priste në Austri, i merë në to, të nesë me në utoni prapë, po kjo punë nuk zgjati shumë, sepse pasaj banka Shqipërisë filloi ta bëj vetë. E kuptoj që ishte një... Ishte biznes që ti prurës dhe ishte një biznes... Kjo ishte një biznes legal, në fakt, sepse... Ishte kolaj të uthoje në atë ko me çanta, me para, me një bankit priste një... Grup biznesmen në Shqipëri. Ata mesa duket ishin mësuar bankat austriake në atë kohë. Ai ishin mësuar, ishin mësuar, ishte një biznes normal, si më thënë, kështu që nuk ishte një biznes kaq i rrallë për ta. Dhe në vitin 91, nga fundi 91-shit duket se ju fillua të futeshit biznesit. Dhe gjatë vitit 92, në 93-shin si ju lindi ideja për Alba Trading? Pasi fillova të grumbulloj disa para, mendova që mënyra e vetme më e mirë është që të filloj të strukturohem dhe të bëj një kompani. Krijova Alba Trading vitin 1993, me cilën fillova me të njëjtin biznes, me transportin pajisje elektro shtëpiake, por kryesisht është biznesi pajisje elektro shtëpiake, i cili vazhdon sot pas 30 vjetësh shumë i suksesshëm. Kompania është regjistruar në Austri apo në Shqipëri? Në Austri. Kompania është regjistruar në Austri dhe natyrisht kur fillova të importoj në Shqipëri, mundesh të regjistrohej kompania në Shqipëri, po kompania e parë është bërë në Austri. Dhe kompania vjen të jetë regjistruar ende në Austri mas 30 vjetësh. Kompania vazhdon të jetë regjistruar në Austri. Un jam 100% aksioner i kompanisë, është një kompani që bën rreth 100 milionë euro në vit giro në Austri. Në Austri. Pa pasur asnjë lidhje me Shqipërinë. Pa pasur asnjë lidhje me Shqipërinë. Përveç se tani kemi filluar projekte të mëdha në Austri, kemi mbaruar dy projekte, po fillojmë projektin e tretë në ndërtime, rezidencash që shkojnë shumë mirë. Ndërkohë, në vitin 1993 krijuat Alba Trading, u fokusuat me tregti me Shqipërinë apo dhe me vende të tjera? U fokusuan fillim me Shqipërinë deri në 95-ën, dhe pastaj deri në 2004-ën dhe më vonë 95% e biznesit tim ka qenë lindja, s'ka qenë 5% e biznesit ka qenë Shqipëria. Po si mund të një shqiptar që bënit fillim biznes me Shqipërinë të shtriheshin vende të tjera të lindjes, në Rusi, në Turqi, në Hungari, në Çeki? Hungari, Rumani, Bullgari, ish Jugoslavi, Slovaki. Dhe më thë 5% e biznesit tuaj ishte drejt... Ka qenë drejt lindjes. Dhe vetëm një biznes. Elektroshpjake. Vetëm elektroshpjake. Pra, ishte biznesi vetëm që kam bërë. Si u lidhët me lindjen? Në çfarë mënyre? Ata njerëz që vinin kërkonin në për magazinat tona ku unë kërkoshe për Shqipëri, vinte një hungares, u lidhshëm me të hungarezin, pastaj një polak, pastaj një çek, pastaj fillova të lidhem me ta. Natyrisht lidheshe me partner lokal. Natyrisht unë kisha ata me televizor, po fort për arsye se kisha vendi ku ishin malli, kështu që ishit në Vjenë. Isha në Vjenë dhe magazinat e Vjenës në atë kohë kanë qenë rreth ndoshta 1500 kontenera në ditë që shkonin drejt lindjes. Drejt lindjes. Dhe ju ushtrit në gjithë tregun lindor dhe e lat pak pas dore Shqipërinë, po themi sepse fitimi nuk ishte. Forca brese e Shqipërisë e tillë ishte, kështu që ushtriba drejt. Dhe deri në vitin 2005 thatë që biznesi kryesor i juaj ishte elektro shtëpiake. Në çfarë vende të tjera të botës ushtrit deri në atë kohë? Në mos gaboj keni qenë dhe në Hong Kong dhe në Dubai. Hong Kong kemi pas zyrë, në Dubai kemi pas zyrë. Ato që kryes zyra logjistike dhe blerje. 20 ca vjet përpara. Po. Zyra blerje, për të blerë pra, ishin sepse Hong Kong padyshim ishte një nga vendet më të mëdha të përpunimit të madhrave të financimet të gjitha ishin nga bankat e tushme për të blerë elektroshtëpiake, kështu që
krijuam bazat aty dhe pastaj nga ndërmjetës që blinim nga tregtarët e Vienës, filluan të blinim vetë madhër. Dhe vazhdojmë akoma për 30 vjetësh. Për 30 vjetësh ju i blini direkt në burim. Sot jeni edhe përfaqësues, kanë përshtypjen i disa prej kompanive më të mëdha. E çuditshme është që me Samsung kemi filluar në 93 dhe pas 30 vjetësh ndoshta mi vetmi partner që ka ekzistuar 30 vjet me një kompani Samsung, për shkak të kemi filluar që në 93. Që në 93, edhe 30 vjetësh vazhdoni të jeni partner, jeni për Shqipërinë apo për gjithë Ballkanin? Për Shqipërinë, Maqedoninë, Kosovën, aty ku kemi aktivitetet elektroshtëpiakeve. Jeni përfaqësues direkt të Samsungut. Samsungut, LG, Sony, Panasonic, plot. Ndërkohë, mbas vitit 2005, si u intensifikuan dhe si u diversifikuan portofolet tuaja investime? Në vitin 2005 mendova të kthehem në Shqipëri, arsyeja ishte sepse ndërtova. Vetëm një pyetje. Në këtë kohë, pra nga viti 1993 ku nisët biznesin, kur mund ta quani veten milioner? Rreth cilit vit? 96. Në 96? Po, ndoshta 95. Që 95-96 ju konsiderohesht milioner. Milioner. E ndjen vetë. Dhe gjithë biznesin e kishit certifikuar nga autoritetet austriake. Dhe ishit milioner i bërë në Austri. Sepse historia e biznesit Shqipëri, që është e jashtëzakonshme fakt sepse shumë njerëz me kurajo, me guxim, shitën, blen, morën, lindë kryesisht me Shqipërinë. Ndërkohë ju bët milioner në Austri dhe kryesisht me vende të tjera. Nga Austria kam shkuar si emigrant dhe kam ardhur milioner. Për atë kohë kur kam ardhur. Sa milioneri në këtyr? Nuk e di në shifra tani se dhe vitet, por shumë miliona kam pas. Por ajo që është e rëndësishme është që në 2005 kur jam kthyer unë, tingëllon pak e çuditshme që një shqiptar shkon emigrant dhe kthehet milioner. Por tashi nuk është më fare çuditshme sepse qindra shqiptar, ndoshta mira shqiptar që kanë bërë miliona në perëndim, vinë dhe investojnë kështu dhe nuk është më çuditshme. Kam dëgjuar këtë. Është vërtet që ka shqiptar që kanë bërë miliona në punë të rregullt, flas, jo ata që vinë me paratë. Në punë të rregullta ka shumë shqiptar që kanë bërë pasuri jashtë, që vazhdojnë të bëjnë pasuri jashtë. Kryesisht. Në Amerikë, në Gjermani, në Itali, kudo. Unë mendoj dhe në këto 5 vjet të fundit kam studuar që shqiptarët për mua ynë nga është një nga kombet që janë më shumë si përmarrës se shumë kombet të tjera, si business oriented, shumë kombet të tjera do të krahasojsha me izraelitët dhe me libanezët. Pra janë një popull vital, janë një popull që kanë që mund të dhe bëjnë biznes në mënyrë perfekte. Para pak kohësh lexova që ju po tentoni të ndërtoni një platformë online digjitale për të konektuar ose për të bashkuar të gjithë bizneset shqiptare në botë. Ose biznesmenët shqiptar në botë. Mund ta kuptoj çfarë është tamam? Kjo është një platformë që besoj do ta nxjerrim në tetor. Jemi duke regjistruar të gjithë kompanitë shqiptare që kanë mbi 51% pronar shqiptar, do të thotë, mbi 51% pronar shqiptar. Po. Dhe që kanë mbi 5 të punësuar. Po. Kemi filluar një regjistrim paraprak. Është një platformë e cila do funksionoj gratis pa lek. Mendojmë që do të kemi rreth në të gjithë botën? Në të gjithë botën, nga Zelanda e Re në Alaska. Kush ka 5 punëtor dhe ka një pronësi mbi 51%? Ju po tentoni të vendosni një database të bizneseve shqiptare mbi 51% pronësi shqiptare dhe mbi 5 punëtor në të gjithë globin. Në të gjithë globin. Keni një shifër të parafort sa mund të jenë bizneset shqiptare? Rreth 160.000 mendojmë që të kemi. 160.000 biznese shqiptare shpërndarë në botë. Shpërndarë në botë. Nga një që ka një pizzeri, ke një që ka fabrika dhe ndërtime, pra kudo do jetë e shtrirë kjo, shumë shpejt do besoj të ta nxjerrim platformën, do jetë një mënyrë se si po pse vlen kjo platformë? Përveç se një database për të kuptuar ku. Këtë model e kam parë nga një kompani izraelite, e cila nuk është në këtë formë siç po e bëjmë ne, por padyshim konektiviteti i tyre për biznes i është i çuditshëm. Pra ti ju vlen atyre për të komunikuar me njëri tjetrin? Për të komunikuar me njëri tjetrin, për të gjetur oportunitete biznesi, për të gjetur oportunitete investimi, por në praktikë më thjesht, nëse dikush bën tjegulla në New York, ka një kompani që bën tjegulla dhe një njeri kërkon që të marrë tjegulla, padyshim do ta ketë aksesuar për këtë platformë që ti gjej ke ai shqiptar. Por vendos i blen apo jo, pastaj është tjetër gjë. Nëse është njëti cilësi, nëse është njëti çmim me shumë kushte të tjera të biznesit, por eventualisht do mundohemi që këto 160.000 biznese të lidhin me njëra tjetrën. Të lidhin me njëra tjetrën në mënyrë që të shfrytëzojnë sinergjinë e njëri tjetrit. Absolutisht. Dhe këtë do të bëjmë, kjo është papagesë. Regjistrimi do bëhet pa pagesë dhe shpresojmë që kjo të funksionojë, që shqiptarët në gjithë planetin të kenë mundësi të komunikojnë. Është e shtrenjtë si sipërmarrjes? Do shkojë diku ke 5000 euro vetëm investimi fillestar, pastaj mirëmbajtet, pastaj do ketë më tepër. Pjesën tjetër. Ndërkohë ju keni udhëtuar shumë, me sa di un keni kontakte me pjesën më të madhe të biznesmenëve shqiptar në botë. A ka realisht shumë biznesmen milioner, realisht milioner shqiptar në botë? Që merren me biznese serioze, jo vetëm serioze, më fal se s'ka biznesi serioz i gjithë. Po kam fjalë merren me biznese të mëdha, jo me gjëra shumë të vogla. Unë mendoj që ka shumë
Un mendoj që po bëhen shumë, un mendoj që janë në rrugën më të mirë të duhur shqiptarët në planet po shpërthejnë për madhësinë që kanë sigurisht. Patjetër, po janë emigrantë që kanë ikur nga Shqipëria apo janë fëmijët e emigrantëve të lindur të rritur? Janë kryesisht brezi i emigrantëve që kanë ikur. Brezi emigrantëve. Po natyrisht edhe të rinj që po integrohen dhe punojnë në perëndim. Zvicra është perfekt, Amerika është perfekt, Gjermania është perfekt. Ka shumë milionerë shqiptar? Fusni vetë shqiptarët e Kosovës, besoj. Unë flas kur flas për shqiptar forcë, shqiptarët e Maqedonisë, padyshim që Zvicra është një nga vendet ku shqiptarët kanë bërë shumë prosperitet, po sipas statistikave për shembull vetëm në New York mund të ketë një qind shqiptar me mbi 100 milion dollar. 100 shqiptar me mbi 100 milion dollar në New York. Po, vetëm New York. Me statistika zyrtare. Me statistika që kemi, natyrisht që këto nuk janë shifra të nxjerra nga ndonjë institut. Ka miliarder shqiptar? Nuk e di aska, po përcaktimi miliarder është i qartë. Bloomberg Index ose Forbes janë dy institucione të cilat certifikojnë miliardera. Pra kush kërkon që të certifikohet në të Forbes, atëherë shkon, paraqit pasqyrat e veta financiare, ata bëjnë një audit dhe padyshim pastaj që vendosin që të futin në Forbes. Edhe ju personalisht jeni folur disa herë nga shtypi si miliarder, mos gaboj, në Singapur jeni klasifikuar si i tillë. A jeni ju një miliarder në kuptimin klasik të fjalës? Për sa kohë certifikimet mungojnë dhe për sa kohë nuk kam kërkuar të kemi një certifikim të tillë, nuk jam një miliarder. Pra, ideja është që kur unë t'i kem dëshirën e para dhe dokumentacionin për t'ia çuar institucioneve, këtyre institucioneve dhe ato e certifikojnë, atëherë mund të quhem një tillë. Natyrisht që në shifra publike, kompania ka diku ke 1.4 miliard euro asete. 1.4 miliard, se këtë duhet të pyese, se shqiptarët kujtojnë që në listë e miliarderve, ti duhet kesh 1 miliard dolar o në bank, o në nën krevat, 1.4 miliard llogaritë në asete, vlera kompanisë. Në fakt, për të qenë miliarder, duhet kesh një, në rastin e Shqipërisë, duhet të zbritet corporate dhe income tax, taksa personale, duhet kesh 1.230 miliard që të quesh miliarder. Pra, 1 miliard e 230 milion që t'ike dhe taksa. Që t'ike dhe taksa. Po aty natyrisht hyn pasurit, avionat, shtëpiat, makinat, orat, çdo aset privat ose i kompanisë. Të gjitha vlerësimet e kompanive për ka një metodologji të qartë të përcaktuar nga këto dy institucione. Në sa vende është i shtrirë Balfin Group aktualisht? Balfin Group është aktualisht në 9 vende dhe së shpejti në shtator do të jemi në vendin e 10. Është një kompani tashmë multinacionale. Jeni? Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Kroaci, Malezi, Bosnje, Austri, Holandë, Zvicër. Dhe vendi 10 kush do të jetë? Vendi 10 Amerika. Amerika. Po, tash ne jemi korporuar kompani Balfin Amerikas dhe nga shtatori do të jemi me aktivitet. Me se do merret Balfin Amerik? Balfin Amerik do merret me real estate. Me ato që quajmë affordable houses, shumë shpejt do fillojnë projektet e para në shtator dhe do ndërtoni shtëpia në Amerikë? Do ndërtojmë shtëpia në Amerikë, po. I keni gjetur çdo gjë, domethënë terrenin leje? Po studiojmë, po aty janë lejet më të kollajshme në kuptimin janë më të kollajshme lejet e ndërtimit në Amerikë se në Shqipëri? Po, Amerika të paktën në gjykimin tim me asa kemi studiuar është nga vendet me mundësi të reale ose me qartësinë e madhe të biznesit aty ndërtohet kaq. E përcaktuar që prekosh dhe fillojnë ndërtimi. Cili është Balfin ose cila degë Balfin ka qarkullimin më të madh të targëve? Natyrisht shitja me pakicë gjë më e madhe që ne kemi. Vazdojmë rritjen tonë në Bosnjë me shitje me pakicë, në Maltëzi rritemi më shumë, në Maqedoni jemi në disa kategori të parë, në Kosovë jemi në disa kategori të parë, në Shqipëri po ashtu të parë, pra shitja me pakicë është pjesa më e madhe volumit për 860 milionë që ne bëjmë. Që ju keni. Ndërkohë cili është qarkullimi total i kompanisë? 860 milionë. 860 milionë i këtyre kompanive. Janë të ardhurat, kështu quhet. Po vlera e totale e kompanisë 1.4 miliardë, thënë? Janë asetet. Janë asetet. Pra ka metodologji të ndryshme, po janë asetet 1.4 miliardë. Pse vendosët ktheheshit nga Austria në vitin 2005? Ju larguat si emigrant me 150 dollarë në xhep, që thatë ishin gjithçka që familja juaj mundi t'ju çonte. Ndërkohë u regjistruat si emigrant dhe u kthyet si milioner me mbi 100 milion ndoshta. Për çfarë? Nuk e kam pasur 100 milion për të vërtetë kur jam kthyer, po ka pas shumë miliona apo. Për çfarë u kthyet? Natyrisht që oportunitetet e biznesit ose mundësia për ta ndjekur biznesin, sidomos llojin e biznesit ka qenë më e kufizuar në atë vit un ka filluar ndërtimin e qendrës ose kam inauguruar qendrën e paratregtare, qendrën tregtare Univers. Modesti jem këtu për të zhvilluar një biznes të ri që nuk kishte parë deri në atë kohë në Shqipëri. Kështu që vendosa të kthehem këtu për ta ndjekur biznesin nga afër dhe ato që kisha bërë në Austri, vazhdoj. Ishte e vështirë kthimi mbrapsht?
Ishte e vështirë, natyrisht ato që më mungonin në ato kohë kur erdha ishin në shkolla dhe spitalet, resti i jetës ishte njësoj si aty. Po sot 20 vjet, 20 vjet mos jeni kthyer, 17 vjet mos jeni kthyer. Shkolla dhe spitalet janë të përmirësuara? Janë të përmirësuara natyrisht, po jo jo si në Austri, kështu që padyshim ajo më mungon prapë. Kjo ishte diferenca më e madhe. Diferenca e madhe, po. Ndërkohë ju keni lindur në Korçë, keni rritur në Korçë dhe më pas erdhët për studime në Tiranë. Familja ju ishin familje me bindje pa nga shumë të djatha, të persekutuar, kështu që padyshim që Xhaxha juaj ishte një prej njerëzve që ka punuar për shërbimet sekrete amerikane dhe ka hyrë gjatë viteve të komunizmit në Shqipëri? Ka hyrë 6 herë diversant në Shqipëri. 6 herë. Po, diversant në Shqipëri. Ka vdekur tash para disa vitesh në moshën 100 vjeçare. Dhe natyrisht si pra jetoi deri vonë, e arriti dhe rrëzimin e komunizmit. E arriti rrëzimin e komunizmit dhe gëzua shumë. Ai ka qenë padyshim një nga njerëzit që edhe në fillim më kanë imuar pa kur mritën në Austri me gjëra të vogla. Ju rrueshit ta thonit këtë që Xhaxhai ishte arratisur në Shqipëri. Po, por ne prej tij kemi vujt për arsye se nuk ishte një njerëz, një kushëri, ishte vllai i babait, i arratisur dhe aktiv kundër Shqipërisë. Pra ishte një gjë. Pra regjimi i kishte regjistruar gjëra dhe kishte probleme. Ndërkohë në këtë kohë, në Mosgaboj un kujtoi që në universitet ju njeheshit si njëri i cili ishte blinte merrej me atë tregtin informale. Çfarë ishte? Shumë veta nuk e kuptojnë dot. Çfarë ishte tregtia informale e fund viteve 80? Në fakt, si funksiononte? Në fakt, prajsa quhet ekonomi informale. Njerëzit që shkonin jashtë shtetit, sillnin disa ora, shalla, gjyzlyqe, ose gjithmonë gjysmë kontraband, gjysmë shem. Kisha Vasil Rucin që tregonte që për një orë atë nuk e përjashtuan nga futbolli, se kishte sjell një orë. Dhe kishte njerëz padyshim që këto i blinin dhe i shisnin në tregun e. Un ka pasur një gjë unike në atë kohë, natyrisht bëhet fjalë për gjëra shumë të vogla, por un ka pasur një gjë unike në atë kohë, kap që nga Korça ku në atë kohë florit dhe dollarët ishin më të pranishme në ose u gjerin më kollaj. Mund të gjeheshin më kollaj. Dhe isha student ku tregu ishte më i uritur dhe më... Kishte etje për të blerë gjëra perëndimore? Kishte etje, mbaj mend që kishte etje shumë të madhe për pra, gjëra perëndimore. Pra njerëzit mundoshin sakrifikoni? Po ishte pothuajse fundi i komunizmit 88, pra ishte komunizmi se kishte më fuqi ta kontrollonte. Se kishte më fuqi ta kontrollonte ta mbante. Ishte një situatë krejtësisht tjetër. S'kishte mundësi 88, 89. Ti jepte kjo një mundësi ekonomike më të mirë se studentët e tjerë? Natyrisht që më jepte një mundësi më të mirë ekonomike, por edhe një risk të madh. Po si atëherë edhe tani në biznes duhet të jesh risk taker dhe unë e mora atëherë dhe kam marrë tani, kështu që. Ndërkohësisht e jeta në qytet studenti e varfër, modeste. E varfër po e bukur. Jeta e studentit në çdo vend është e bukur. Kemi kaluar mirë, natyrisht për shkak të këtyre gjërave të vogla me pak ekonomi më të mirë, po ishte gjë. Do të na kujtoni me një lloj e kujtoj me nostalgji me të vetën pjesën... dhe shok të vjetër të i kam dhe i takoj vazhdimisht edhe nga kjo. Ndërkohë, që mbas kthimit në Shqipëri, ju u certifikuat jo vetëm si njeriu më i pasur i Shqipërisë, po njëkohësisht i përfshirën shumë biznese. Ku e diversifikuat biznesin tuaj në Shqipëri? Fillova me qendra tregtare. Natyrisht ajo ishte biznesi pas Neptunit. Pastaj u bën para më shumë, fillova me një rjet. Qendra tregtare kanë qenë fitimprurse? Kanë qenë fitimprurse, sidomos qendra tregtare Univers. Ka qenë shumë kishte edhe para. Kishte edhe para, ka qenë shumë fitimprurse. Pastaj duke bërë më të para, pra un kam një rrjedhë shumë normale të biznesit. Ju e thoni duke bërë para sikur të jetë kaq e lehtë. Natyrisht. Kaq kollaj ka qenë të bësh para? Nuk ka qenë kaq kollaj, po edhe kaq e vështirë ka qenë. Hap një dyqan, bëhet më shumë, hap 3 dyqane, hap 5 dyqane, pastaj hap një qendër tregtare, pastaj s'ke supermarketa, bën një rit supermarketash, pastaj ndërton një të duhet dhe xhambo e merr dhe xhambon. Ka uri për qendra tregtare bën një tjetër, pra bizneset fiton. Ju nisët me shitjen me pakicë, nisët me elektroshpiaket, kaluat te qendra tregtare, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Maqedoni, në Mosgaboj. Ndërtuat një qendër të parë, më pas një qendër dy tregtare dhe më të mëdha se Tirana. Po, Skopje Zgjet është më e madhe se ndërtova një qendër tregtare përpara në Shkup, e shita atë City Mall. City Mall. Dhe sa e shita atë? 110 milion dollar. 110 milion. Dhe pas me përsa e ndërtove? 2 vjetë gjysmë. Jo, përsa sa kushtoj? Kushtoj diku ke 68 vërtetisht. 68 dhe shitet 110. 110. Pasi kishin nxjerrë dhe një pjesë të
të të ardhurat. Të ardhurat, pa dyshim. E shitëm shpejt dhe pastaj 3 vjet nuk duhet të bënim qendër tregtare për shkak të marrëveshjes. Pas 3 vjetë fillova të ndërtojnë qendër tregtare më të madhe se e para, dhe tani e kam ndërtuar, natyrisht në shkupim duke ndërtuar po aty dhe 1600 apartamente. 1600 apartamente që janë në ndërtim në Shkup. Pra, u diversifikuat me qendra tregtare, me ndërtimin, sot, sa po më thatë që keni filluar ndërtimin në Vjenë, po prisni të filloni ndërtoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po në Zvicër dhe në Hollandë? Në Zvicër, në Hollandë është tregti, në Zvicër është po ndërtim tani. Pra, ndërtim tani, po ndërtoni. Ndërkohë, si u shtrit në turizëm? Kjo është një prej pjesëve më të bukura të bregdetit shqiptar dhe një prej investimeve më serioze dhe më i kuruar në kuptimin e gjithçka e në Shqipëri. Si u lindi ideja për të ardhur këtu? Pra jemi në Palas, zonën e Green Coastit, ishte një zonë shkret, e manit se gjithmonë e bukur, po e shkret. Kur erdhe tu? Si erdhe? Në çfarë llogari jemi? Natyrisht më pëlqeu zona padyshim, që është një perë. Pra ishte më shumë nga pasioni fillimisht? Nga pasioni dhe nga besimi që u kam që turizmi në gjithë planetin, po dhe Shqipëri do eci dhe po. Jo, keni këtë bindje që turizmi do eci? Unë besoj që turizmi do eci. Unë di statistika që sot bota ka 1 miliard turistë dhe në 2033 do ketë 2 miliard turistë. Pra turizmi do jetë nga bumet e ekonomisë botërore dhe natyrisht Shqipëria do marr pjesë në vet. Fillova të ndërtoj tu në këtë resort me të gjitha ato problematika që thua ti, të cilat janë kryesisht vetëm në Shqipëri, sepse ndërtime kam kudo, po nuk janë ka problematikë të tillë problematika, askund në botë. Kështu që fillova të ndërtoj këtë. Tani kemi filluar fazat e reja të hotelit Accor, shumë shpejt do filloj hoteli Hayat. Grand Melia do filloj gjithashtu shumë shpejt, pra 7 hotele me 5 yje dhe Hayat me M Gallery e Accorit, Grand Melia këtu në këtë zonë. Të gjithë sa hotele do jenë këtë zonë? 7 hotele do jenë në këtë zonë. 3 janë me 5 yje. Me 5, jo, besoj që të 7 të certifikuar me 5 yje deri tani që kanë marrë licencën janë 3. 3 po. Po, po natyrisht që kanë marrë brand name, international brand name. Po natyrisht po. Hotelet tjera mund të jenë me 5 yje, mund të mos kem detyrimisht një brand name, po jam i sigurt që ata gjatë rrugës do të marrin brand name internacional. Si investim. Tani që e shef nga distanca e shumë viteve, ka qenë i vlefshëm ky investim? Padyshim është një investim i vlefshëm dhe fitimprurës. Pra hyn fitimprurës në investimet e tua? Padyshim fitimprurës, natyrisht riski i madh është në një vend pa rrugë, ti thua njerëzve që hajde blini një shtëpi, por padyshim që njerëzit që dashurojnë jugun përshtaten me aty. Ishin tuaj kërkesa njerëzve ishte përtej pritshmërive që ju kishit? Tashti e ka kaluar padyshim pritshmëritë, është bërë një vend shumë një spot shumë i rëndësishëm jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për turistët e huaj. Kështu që doja t'ju thosha se shoh shumë të huaj që vijnë, shoh shumë të huaj që kalojnë pushime, ka të huaj që blen shtëpi në këtë zonë? Ka të huaj që blen. Blerja e pronave nga të huajt po rritet në mënyrë të përditshme, natyrisht që janë shqiptarë që jetojnë jashtë apo të huajt. Janë shqiptarë që jetojnë në Perëndim, po tashmë dhe vetë ata po blejnë. Po blejnë dhe të huajt vetë. Ju folët që turizmi do jetë një zhvillim gjithë botën dhe tha s'ka si Shqipëria të mbetet më njanë. Apo intensifikoni ose diversifikoni investimet tuaj në turizëm dhe vendet tjera? Aktualisht po shohim Kroacinë dhe Greqinë, jemi në Kroacinë dhe Greqinë për të investuar në turizëm. Jemi kontakte po për të investuar në turizëm. Jemi në projekte konkrete, natyrisht akoma duan kohën vetë për të finalizuar, po jemi në projekte konkrete në Greqi dhe në po në Shqipëri në zona të tjera? Në zona të tjera do vazhdojmë ndoshta në Valamar ju pak. Kemi ndërtuar por në gjinën e Lalzit, Valamar që është një prej komplekseve më. Do vazhdojmë me Green Coast 2-shin dhe 3-shin projekte gjigande me vila dhe apartamente. Shumë të gjigande, sa të ndaje? Dy herë më shumë se sa Green Coast që keni sot. Pra i bje që kjo do kthehet një nga zonat më intensive dhe intensive, elitare dhe natyrisht është vërtet që dhe Budabar do të Budabar e ka nënshkruar kontratën do filloj e ka nënshkruar kontratën do filloj të operoj. Si vjen një brend ndërkombëtar i këtij niveli si Budabar në Palas, çfarë do bëjë? Vin bën çekimet e veta për Budabarin, ka dashur diku ka një vit afërsisht, kanë ardhur 4 herë që kanë parë vendin, kanë parë potencialet, kanë parë restorantet, vinë studiojnë vetë, kanë parë dhe çmimet sa shpenzojnë njerëzit, studiojnë pa ne ato kur ne vinë çojnë agjendë dhe tyre. Shikojnë dhe pastaj studiojnë dhe thonë okay, është vendi për të ardhur për të hapur Budabarin. Ndërkohë kam parë që ju po jeni të përqendruar edhe te Vlora Marina që pritet edhe nga perlat e investimeve turistike në Shqipëri. Çfarë koncepti do ketë Vlora Marina dhe ku ndryshon koncepti Vlora Marinës nga koncepti i këtushëm? Vlora Marina padyshim nuk janë vila dhe apartamente dykaçe, janë godina më të larta, po natyrisht Vlora Marina do jetë afërsisht si Port of Montenegro, do jetë një vend ku jeta detare do ta bëjë ndryshimin. Natyrisht Vlora është prania e anijeve, varkave, jahteve. 435 jahte. 435 vende parkimi. Po ka puna ka filluar dhe natyrisht Vlora është unike
pothuajse në Shqipëri, po dhe më gjerë, për facilitetet që jepin në raport me jetën e marinës. Ke flasim për 120 plazhe private, brigje dhe mundësi që njerëzit të i kenë një jetë marine shumë të bukur dhe Vlora është unike në drejtim. Ju keni udhëtuar në shumë vende tjera turistike të botës. Çfarë është diferenca e Shqipërisë me to? Cili është avantazhi dhe dizavantazhi që kemi? Dizavantazhi për filloja, që natyrisht mungesa akoma infrastrukturës, mungesa raporteve. Kjo është gjë që akoma bie në sy, sepse një turistët nuk udhtojnë më shumë se një orë, ose më shumë se një orë i mërzit udhëtimi nga patjetër nga aeroporti është destinacione, pra, por me sa duket këto gjëra ka filluar, raporti Vlorës po bëhet, kam dëgjuar që edhe Sarandën po bëhet, Tirana gjithashtu funksionon perfekt. Kështu që kjo është infrastruktura natyrisht rrugore, e cila po bëhet. Dhe një orientim sa më i mirë i politikave qeveritare do ishte që të sa më shumë të investohet në drejtim. Cilat janë raportet tuaja me politikën? Nuk kam ndonjë raport special. Njerëzit tonë mirë me këtë, mirë me atë. Në fakt, unë pse do të kem fare. Ju duhet ta keni mirë se desa merrem me biznes. Po padyshim një gjë është e sigurt që zhvillimi i Shqipërisë më intereson mua pa sa që intereson gjithë politikanëve të vendit, ndoshta edhe më shumë. Sa ta mbarojnë në zgjedhjet, shkojnë në punë vet, unë këtu do jem, kështu që zhvillimi i Shqipërisë është një gjë korrekt me ju Berisha si kryeminist, Rama si kryeministër, pra kryetarët e bashkive gjatë tyre viteve që jeni në Shqipëri? Për sa kohë unë nuk kam marrëdhënie me shtetin, natyrisht marrëdhëniet janë më të mira. Nuk keni marrëdhënie me shtetin? Nuk kam tender publik. Po kam vërejë që nuk merrni pjesë në ndërtime rrugësh edhe në tendera të tjera. Nuk merrem, zgjedhja ime është një biznes që njerëzit e bëjnë dhe shumë mirë që ta bëjnë se dikush duhet ta bëjë. Pa dyshim që duke përjashtuar çdo lloj paraqyqimi, por është zgjedhja ime. Për Neptunin, për Xhambo, për Tegu, për to nuk më duhet politika shumë e të drejtë. Padyshim që un jam i vëmendshëm ndaj politikës dhe ndikon politika te biznesi, një politikë mirë ose e gabuar? Padyshim, ndikon dhe sa herë të kem mundësinë, e kam pasur të kem mundësinë, do ta jap vizionin tim për zhvillimin e Shqipërisë sipas opinionit tim. Ndërkohë vetë, a keni ambicie politike? Është folur që ju keni dashur tynin politik ose po tentoni tynin politik? Nuk kam dashur tynin politik, natyrisht. Keni pasur oferta? Edhe mund të thuhet ndonjë laf anekdote, po s'kam pasur asnjë, s'kam asnjë ambicie politike. Biznesi im tashmë nuk është Shqipëria, është rajoni dhe Europa dhe ndoshta bota, kështu që s'kam asnjë ambicie që të aktualisht pjesën më të madhe të biznesit e keni Shqipëri apo jashtë Shqipërisë, me gjithë këto diversitet. Diku ke 50%, 50%, por natyrisht në investime të reja, sidomos në Austri tani, pjesa më e madhe e biznesit e investimeve mund të jetë jashtë. Pra pjesa më e madhe e investimeve të ardhura do të vijë nga investimi jashtë Shqipërisë sesa ai në Shqipëri. Investimet do jenë në Shqipëria shumë e vogël apo Shqipëria s'ka më resurse për më shumë. Se po vëre një numër shumë madh biznesmenë shqiptar që po mundohen të hapen në Perëndim. Në Perëndim ku sta pret mendja, pra që nga Azia deri në Amerikë, siç e tha dhe ju, duke qenë se i ka nisur bizneset tu. Pse? Kapacitetet tona administrative dhe financiare janë tashmë më të mëdha se Shqipëria. Kjo është një proces, ne kemi njerëz të zot që mund të punojnë në kompani në Singapur, në Amerikë, në Francë, në Gjermani, kudo. Janë struktura perfekte korporative të ngjashme me çdo vend të Europës. Kështu që dhe natyrisht dhe kapacitet financiare, se sa do të bëj për Neptunin këtu, aq mundet. Fuqia blerëse është aq. Kështu që më duhet të bëj Neptunin në Maqedoni, po më duhet të bëj Neptunin edhe në Bosnjë, po më duhet të bëj Neptunin edhe në Malzi, edhe në Kosovë. Pra, rritja është një zhvillim normal i biznesit. Si shpjegohet që biznesmen shqiptar tani, jo vetëm ju, po dhe të tjerë, arrin të futen tregun ndërkombëtar dhe të jenë konkurrent me kompanitë më dha që kanë 100 vjet që janë treg atje? Nuk është një gjë e çuditshme. Strukturat korporative të gjithë planetit janë njësoj. Mjafton që të ndjekësh rregullat, ligjet, të zbatosh ato dhe të ndjekësh rregullat normale të biznesit, padyshim që oportunitete ka kudo. Zotimane, duket se Shqipëria po ka një plagë, Ballkani i gjithë, duhet që të jem i ndershëm, por Shqipëria, ne po gjykojmë Shqipërinë, është largimi i njerëzve, sidomos njerëzve të kualifikuar, specialistëve tashmë, jo vetëm i kraut punës të thjesht, pra të pa kualifikuar, por kryesisht njerëz të kualifikuar. Sot një njeri arrin që online të aplikoj për një vend pune, të fitoj vendin e punës. Gjermania ka 3 milion vende pune bosh, Britania ka 4 milion vende pune bosh, një Gjerman dhe një Britanik do preferon të një Shqiptar, Boshnjak, Shqiptar të Kosovës, Maqedonas, Serb, jo vetëm më lirë, po përpara një pakistanezi, somalezi apo tjetër për arsye kulturore. Si o ta përballoj Shqipëria, a është një problem, a janë një problem iket? Natyrisht problem një iket janë një problem, po është një problem që ka ndodhur në 200 vjet të fundit kudo, pa asnjë lloj problemi, ndodh
dhe do të ndodhi. Do të është si puna e grupave të Arkimedit. Ata do shkojnë në vende ku mendojnë që fitojnë më shumë. Dhe padyshim që kur Gjermania thotë më duhen 3 milionë euros, natyrisht që dhe kur njerëzit shohin rrogat, padyshim që mendojnë që aty do kryen. Kjo gjë, si mund ta prenojmë këtë fenomen? Nuk ka ndonjë formulë në 200 vjet të fundit që e ka zgjidhur. Gjermanët kanë shkuar në Amerikë, italianët kanë shkuar në Amerikë, parë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kur po shihat censusin, komësia më e madhe brenda Amerikës janë origjinë gjermane. Mendohet rreth 40 milionë, pra gati po aq sa janë në Gjermani. Kështu që një formulë speciale nuk ka, padyshim që ne kemi shumë pakike për arsye të gjithë sistemit që kemi ndërtuar të pagesave të ju si kompani. Të bonusëve, ne kemi shumë pakike, por natyrisht shqesimi ime është jo vetëm si ikja e njerëzve nga kompanitë e mia ose nga për të punuar, jashtë, po dhe si konsumator, të cilët janë gjithashtu një pjesë e rëndësishme e gjës. Por unë besoj që edhe ikin, edhe do kthehen, natyrisht politika ka punën e vetë në drejtim, po dhe ne. Sa ka kushtuar financiarisht kompanisë suaj kjo tentativë për të mbajtur njerëzit në Shqipëri? Natyrisht kushton, kemi rritur rrogat dhe vazhdojmë të rrisim rrogat, vazhdojmë të rrisim bonuset në mënyrë që ata të arsyetimi që ju bëjmë në punojësve tanë është sa do të ngelen në fund muajit. Pra, jo sa do marrësh në Gjermani. Po. Jo sa do marrësh. Kemi një sistem dhe një strukturë që themi sa do të ngelet në Gjermani për të njëjtën punë. Po, sepse Gjermani kostot janë më të larta, po. Dhe këtu kemi arritur të kemi sukses dhe të kemi shumë pakike të njerëzve tanë, por natyrisht që shpresoj që këtë metoda ndikin gjitha kompanitë, dhe duke rikur roda, duke kaluar nga fasoni në shërbime, pa dyshim që rogat do rriten automatikisht, dhe besoj që njerëzit edhe do kthehen. Ndërkohë ju më thatë pak më parë që nuk keni, pra nuk keni mbarë biznese që lidhen me shtetin. Ndërkohë ju keni qenë me minierat, jeni marrë me minierat në Shqipëri dhe në Kosovë. Pra që ishte një biznes që mirë ose keq lidhej me shtetin edhe pse ishte biznes privat. Pse hoqët dorë nga minierat, nga kromi në Shqipëri dhe nga minierat në Kosovë? E para në Kosovë s'ka pasur fare lidhje me shtetin, ka qenë kompani private. Në Shqipëri ka qenë një koncesion i marrë nga një kompani austriake dhe italiane. Ju ja bletë kompanisë austriake? Ja bletë, s'ka pasur lidhje fare me shtetin në atë drejtim. E shita sepse këto dy biznese janë të varu shumë nga humori i ekonomisë botërore. Pra nuk ka të bën fare me Shqipërinë ose me Kosovën. Si është trendi botëror? Si është trendi botëror? Shpeshherë humbjet janë shumë të mëdha, ka pasur vite që kam humbur miliona dhe ka pasur vite që kam fituar miliona. Natyrisht në miniera kam investuar shumë, sidomos në Bulqiz, por po këtë bezdesë kam shit tashmë prej 2 vjetësh. Po balanca e fundit mbas gjithë atyre viteve që përdorit, ishte fitim prurse? Qelloj fitim prurse për shkak të tregut të bursë, që ta kishit shitur një vit më parë mund të ishte më humbje. Po tash ishte një vit më parë mund të ishte më humbje, pra ishte vetëm konjunkturë. Konjunktura e tregut botëror të kromit. E momentit, dhe nuk keni dëshirë të futeni më jo, në biznes? Jo, nuk do themi, ato janë pjesë e një ekonomie më globale, më të madhe, duhet të jesh lojtar shumë i madh që të mbijetosh në atë lloj tregu. Në atë lloj tregu. Kam një tregat të pyetje konceptuale, duket se ne flasim për të majtën, djathën, për Brazilin, raportin me të pasurit. A është e drejt, zoti Mane, a është i drejt taksimi i Shqipërisë? Edhe pse Rama thot kam taksimin progresiv, taksimi i shesht ndoshta mund të ishte më i mirë, paktën për mua personalisht, po gjithsesi, a është e drejtë ju paguani 23% që fitoni miliona dhe unë që fitoj shumë më pak se ju, paguaj po 23%. Dhe a duhet paguaj unë 23% kur nuk e di kameramani që kemi përballë natyrisht merr shumë më pak se unë. Pra, a është e drejtë që secili nga ne taksohet njësoj? Shiko, kjo është ajo padyshim që në vlerë absolute unë qoftë fitoj 100 milion, paguaj 23 milion. Unë qoftë fitoj 100 mijë, paguaj 23 mijë. Pra, shpeshherë e shoh të retorit nga tro që paguan njerëz sa paguan tjetri, nuk paguajmë njësoj. Nuk paguajmë njësoj, patjetër, bashkëtar. Po. Këto janë forma dhe mënyra të cilat në këtë sistem që kemi zgjedhur të tilla janë. Natyrisht që me ato që unë fitoj, vetëm 2% marrë në shpintime për të ngrën, për të jetuar, për të studuar fëmijët, të gjitha të tjerat i reinvestoj. Dhe unë mendoj. I reinveston. Po dyshim. Vetëm 2% të tarrë të janë shpenzime. Janë shpenzime. Të gjitha të tjerat i reinvestoj. Që do të thotë më shumë vende pune, më shumë ekonomi për Shqipërinë, më shumë ekonomi për njerëzit. Pasuria ime tashmë është një e mirë publike po gjoj. Kështu që kur fiton kaq shumë, fiton, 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 fiton. Pse mbetesh në lojë prapë?
E kam bërë këtë pyetje, e kam bërë dhe 2-3 milionerëve, miliarderëve që kanë pasur në studio dhe thonë nuk është më çështje parash. Edhe unë është çështje sfide ndaj vetes. Edhe unë konfirmoj që nuk është më çështje parash, padyshim që unë mendoj që po ta ndërpresi kam siguruar për breza gjithë të ardhurat, po janë dy frika, një e para mos i humb dhe kjo është frika e kujdo njeriu të pasur në planetën vetëm. Është frika që mund të humb. Padyshim që mos i humb dhe e dyta është ke frikë ndonjëherë që mund të kthehesh prapë në atë gjendjen e ershme. Po edhe ekziston gjithmonë, nuk është sidomos kur je nisur vet pa pasur asnjë lekë, po. Dhe e dyta padyshim është një gjesë se sa të mirë, sa vlerë krijon për vetë dhe për njerëzit. Kënaqesh kur njerëzit thonë sa isha ke Tegu, sa bukur që ke qetuja, e bleva televizorin i ke Neptunit. Pra, ekzalton akoma një ide e re ekonomike? Të e bën me shumë pasion. E filloj me shumë qef dhe e ndjek, e çoj deri në një fazë vet investimi të lodhur kjo gjë. Jo, s'u ka lodhur dhe jam i sigurt që gjatë nuk do më lodhi. Ka politika të ndara të majta dhe të djathta në Shqipëri? Në retoritën politike po ka, po t'i shofësh ka, po natyrisht në realitetin ekonomik nuk mendoj që diferencat janë aq të mëdha sa duhet të ishin. Pra nuk janë aq të mëdha. Nuk janë të mëdha, shoh që në ka djathta teza të majta, ka e majta teza djathta, ka teza të cilat janë të gatruara me njëri tjetrin dhe thash nuk mendoj që ka një politikë të qartë do t'i bënte më mirë një ndarje më e plotë majtë djathtë Shqipërisë. Po natyrisht njerëzit do t'i bënte, njerëzit do ta kuptojnë që në shumë vende të planetit është ndarë, pra në thelbin e majtë dhe djathta janë, e djathta thotë më pak të taksojnë më pak njerëzit në mënyrë që ata të investojnë. Si thotë Amerika që universitetet pjesë më madhe ka private, thotë unë besoj që duke taksuar më pak, universitetet bëhen më të mira sepse njerëzit investojnë shumë. Ka të tjerë që thonë më mirë mi jep mua lekët, dhe investoj unë, bëj unë universitete. Po ta shofësh kështu padyshim që të majtë duhet të kishin gjithkohon udhëqe në planet, po nuk është ashtu sepse edhe politikat e djathta janë të pranuar nga njerëzit, sidomos në vendet ku i kuptojnë. Ndërkohë, duket se Shqipëria, një vend me një barazi absolute në vitin 1990, ndoshta vendi më i barabartë i globit, vetëm Korea e Veriut mund të krahasohet me ne sot, befas kalon në 3 dekade, në 30 vjet, madje edhe më herët, që në 2 dekadat e para, në një pabarazi shumë të madhe, në njerëz shumë të pasur dhe njerëz ende shumë të varfër. A është pabarazia një plagë për Shqipërinë, aq më tepër nga nisja e barabartë që ne kemi pasur? Duke e thënë nga nisja e barabartë që ne kemi pasur, padyshim që është. Po pabarazia është një gjë e gjithë planetit. Sot kam lexuar, po sot kam lexuar jo më shumë, ne jemi vendi 46 sipas një shkolle ekonomike të Parisit, Gjermania është në 137-in. Në kuptimin e pabarazisë me ato elemente ekonomike që ka pabarazi më shumë se ne sipas klasifikimit. Njësoj, jemi 167, pa pothuajse njësoj. Natyrisht në ato elemente që përbëjnë pabarazinë, pra të gjitha elementet sa rrog marr, sa shpenzoj për të, sa fitohet, pra ka shumë gjëra që nuk do krahasohen me Gjermaninë, por këtu janë polarizimi shumë i madh. Polarizimi Amerika ishte në vendin 71. Polarizimi është kudo. Po në fakt dëshira e njerëzve është që të shohin edhe Mesin, edhe Hasanin, kurçënuesin më të mirë të Shqipërisë, po duan që të paguajnë njësoj. Ata nuk mund të paguajnë njësoj. Mesi dhe Hasani, për të sjellë, pra edhe aty ka pabarazi. Dhe unë mendoj që edhe në komunizëm ka pasur akoma pabarazi, sepse antarë biros politike me një fshatar nga Baqare nuk ishin njësoj. Po kjo është tjetër gjë. Pra pabarazia është një fenomen që e shoqëron globin, është sistemi ekonomik që ne kemi zgjedhur, ajo që unë mendoj që duhet të rregullohet dhe pabarazia të paktën me këtë sistem që kemi, kështu do jetë, se tash Amerika është dyherë më pra nuk ka një ilaç që e zgjidh të nuk ka një ilaç. Ajo që mendoj unë që mund ta zgjidhte është padyshim janë dy elementë. E para që të pasurit të ndajnë më shumë nga pasuria që fitojnë për komunitetet, të hudhin ato para më tepër për komunitet, siç bëjnë pjesa më e madhe e miliarderëve në botë. Dhe e dyta barazia e oportuniteteve. Ajo që ne nuk kemi. Po, ky është problemi, barazinë e oportuniteteve. Njerëzit mendojnë që nuk janë të gjithë barabartë. Natyrisht vende më të zhvilluara, për shembull Amerika në pabarazi sa ishte vendi 71, po barazia e oportuniteteve shumë e madhe. Aty njerëzit fillojnë nga zero dhe bëhen miliardera për 3 vjet, më thënë. Kështu që ne akoma nuk e kemi barazinë e oportuniteteve. Natyrisht që kjo është një çështje edhe e madhësisë së tregut padyshim, po dhe shumë elementeve të tjera dhe shpresoj që të gjithë bashkë mund të punojmë që kjo të ndodhë. Ndërkohë që duket se ka dhe një paragjykim shumë të fortë ndaj të pasurve, e ndjeni këtë?
Ky është një paradigjikim padyshim prezent në Shqipëri, prezent në Ballkan, prezent në Europën lindore. Nuk është një fenomen shqiptar, është një fenomen nuk e shoh kaq fort në perëndim. Shtetet Bashkuara të Amerikës përkundërse. Për shembull, po kujtoj fushatën midis Donald Trumpit dhe Hillary Clinton. Donald Trumpi thoshte, unë jam i pasur, Hillary Clinton thoshte, ai nuk është aq i pasur sa thot. Ndërkohë, nëse dikush në Shqipëri do thoshte, unë si jam i pasur për të dukur si një njeri më modest. Gjelozin dhe kapitalit e ka fituar vetëm Amerika. Ai është i vetmi shtet në botë që e ka fituar gjelozin kapitalit. Pra, në Amerikë do të e kundërta, duaj që, në qofë se ai thoshte, jam i pasur, fiton dhe më shumë simpati. Ndërkohë, kjo nuk të ndodhë në Europë, as në Europën perëndimore. Në Europën perëndimore nuk të ndodhë si në vendet tona, por padyshim është prezente. Kuto është normalitet, në fakt, s'kemi pse të pra, është diçka normale, qumit kalimtare? Është diçka normale, do të dojë kohë që të çistalohet, ai sa ka dashur të instalohet. Kështu që u besoj që është një gjë normale. Kush janë projektet më të mëdha të së ardhmes që ju keni? Projektet më të mëdha të ardhmes janë padyshim Green Coast 2-shi dhe Green Coast 3-shi, investimet që po parashikojmë dhe po studiojmë të bëjmë. Sa shkojnë total Green Coast 2-shi dhe 3-shi? Të dyja mund të shkojnë diku ke 350 milion të tjera. 350 milion euro. Po kjo që keni bërë sa ka shkuar? Diku me 150 milion. 150 milion. Pra në total, vetëm investimi në këtë zonë... Bashkë me hotelin, po. Po bashkë me hotelin, në këtë zonë të palasës, pra në këto kilometra të i plajë, shkon rreth 500 milion? Do shkoj gjithë 500 milion minimumi. Po si vlerë prone sot që është investuar, sa shkon? Duke menduar shifrat e tanishme të shitjes, do shkoj pa dushim 750 milion, e cila nuk është e jona. Po pra, po vlerë tregu, 750 milion. Vetëm kjo që është investuar ndërkohë. Jo, të gjitha. Pra 500 milion investim, 750 milion vlerë. Vlerë pra, po ajo rritet. Po ajo vjen rritet, po me statistika ka treguar që është rritur diku dy fishka nga që kemi filluar, pra mund të shkojë edhe 1 miliard. Po investime të tjera? Investime të tjera po parashikojmë të bëjmë në një zonë tjetër të Shqipërisë, jo larg nga këtu, një retirement home quhen për njerës që dalin në pension, kryesisht nga perëndimi po dhe shqiptar, ndiku ke 800 vila një kaqe të cilat do t'i shërbejnë kryesisht në breg të detit, me qendër shëndetësore, do t'i shërbejnë kryesisht njerëzve që duan të pensionohen në një zonë të bukur si Shqipëria. A të vinë dhe nga perëndimi dhe nga Shqipëria? Kryesisht nga perëndimi, pjesa më e madhe e njerëzve tani, Europa ka një buxhet diku ke 15 miliard për të shërbyer për njerëzit që dalin në pension, pjesa më e madhe shkojnë në Portugali, në Turqi, po besojmë që dhe Shqipëria do marrë një pjesë të këtij. Po investimet jashtë ku i keni më shumë? Investimet jashtë Amerika thotë? Jo, Austria është tani. Austria është më e madhe. Se po fillon projektin e tretë me 100 apartamente që është një projekt 100 apartamente i treti, po dy parët. Një ka qenë në Traunze në e kemi mbaruar në Traunze ose në liçenin e Traunze, quhet, e kemi mbaruar atë, kemi shitur. I dyti është në Vjenë që është në ndërtim. Dhe padyshim këto vazhdimi projekteve në Shkup me rreth 1600 apartamente, universiteti rreth 4000 apartamente, të gjitha ato janë në progres që po zhvillohen. Që janë praktikisht investime jashtë Shqipërisë dhe merren kryesisht me ndërtimin. Këto të dy të fundit janë njëra fundit është Shqipëri, njëra Maqedoni. Zoti Mane, ju keni një kur thatë si një emigrant u kthyet milioner, ndërkohë sot jeni nga njerëzit më të pasur në vend. Cili është modeli i zhvillimit të Shqipërisë? Modeli i zhvillimit të Shqipërisë, padyshim, në qoftë se do ta quajsha si vende, do të merresha Irlandën, Estoninë dhe Hungarinë. Pse? Janë vende të vogla me një ekonomi shumë solide, me një business environment shumë të mirë, me taksa të ulta dhe Irlanda, Estonia dhe Hungaria. Po Islanda, apo Islanda është shumë e zhvilluar? Islanda është e zhvilluar, po një ekonomi e vogël, për krahasoj për... Qëfar mund të bëjë Shqipëria? Kush mund të jetë prioriteti kryesor i ekonomisë tonë? Prioriteti i parë, dhe do të isha i vetëm për Shqipërinë, është padyshim zhvillimi i turizmit. Është një gjë e cila do ketë një bum botëror dhe jam i sigurt Shqipëria do të marrë pjesë në vet. Hotele, vila, apartamente, kryesisht hotele, resorte, me 3 yje, me 4 yje, me 5 yje për të shërbyer një masë të madhe turistëve. Po do të kemi probleme reale me turizmin se folet pak më parë. Para pak kohësh po takoja një prej po quaj krerëve të aviacionit botëror ose një njerëzve që drejtoni një kompani shumë suksesshme, i cili më tha, ju nuk keni hotele. Ne nuk mund të sjellim 300 kinezë me një avion ose me dy avion, sepse ata duan të rinë një hotel, nuk mund të shpërndajnë në 10 hotele në Tiranë. Ndërkohë ne kemi kërkundas në këtë nivel. Po që për Tiranë, hotelet në Tiranë po shpërthejnë, po bëhen të gjitha dhe inshallah po bëhen ashtu siç duken, të paktën janë shumë të bukura. Jugu do ta marr kur në vetë, edhe Greqia ka dashkur në vetë, Turqia ka dashkur në vetë. Unë jam i sigurt që po të ketë pak më tepër fokus në infrastrukturë, investorët privat do të bëjnë hotele dhe jam i sigurt që do të gjejë. Ndërkohë po flitet shumë për rritjen e borxhit në Shqipëri. A do të ndikojë ky borx i jashtëm i Shqipërisë në jetën e qytetarëve?
dhe në ekonominë e tyre? Shikoj, borxhi është shteti është njësi kompani private. Kur merr borxh, duhet ta paguajë. Nëse se paguajnë, falimenton. Unë nuk besoj që Shqipëria ka qenë në natyrisht pas 97-s dhe as në njëherë. Pra natyrisht borxhi duhet menaxhuar, por politikë bërse padyshim që e din ta ken kujdes se është njësi kompani që. Ndërkohë, sot që ju festoni 30 vjetorin, pra 30 vjet nga kompania parë që keni regjistruar në Austri, është vendosur në Shqipëri para 17 vjetësh, pra keni gjysmën e kohës në Austri, gjysmën në Shqipëri. Sa punonjës ka Balfin Group në Shqipëri dhe jashtë? Kemi pasur më shumë punonjës, por duke qenë se dy nga aktivitetet kemi shitur, tani duhet kemi rreth 5000 punonjës. 5000 punonjës në Shqipëri apo kudo më? Në Shqipëri 3800, 1200 janë jashtë. Jashtë Shqipërie, pra rreth 5000 punonjës. Po së bashku me punonjësit që kontraktoni për punimet tuaj, sa mund të shkojë? Natyrisht mund të shkojë 30.000, 40.000, se ne kemi pra rreth 30-40.000 njerëz. Kompani sigurime, kemi kompani që jetojnë për, ose punojnë ngushtësisht me ne furnizuesit. Marrëdhënieve komerciale me ju kemi, janë rreth 30-40.000 njerëz që paguhen në Shqipëri fal raportit me ju. Natyrisht që ka dhe biznes tjera, po një pjesë e madhe kompanive janë të lidhura fort. Për shembull, po zem kompanitë e sigurimit të rrojeve. Aty mund të kemi 1000 veta gjisej që menaxhoj gjithë objektet tona rrojeve. Ato 1000 veta janë të dedikuara për biznesin tonë, pavarësisht nuk paguajnë nga ne. Pavarësisht, po janë gjithmonë në marrëdhënie tregtare rreth 30-40.000 veta. Nga marrëdhënia tregtare me ju paguhen në Shqipëri. Në Shqipëri. Ndërkohë ju folët në Shqipëri dhe jashtë. Në Shqipëri dhe jashtë. Ndërkohë ju folët për një krimin e një fondacioni, u bë shumë publicitet. Çfarë ishte konkretisht? Ky është një fondacion të cilin ne e bëjmë në mënyrë ditore për të ndihmuar njerëz në nevojë, për të ndihmuar aktivitete sportive, aktivitete kulturore. Tani kemi gjetur një formë më të organizuar të kësaj gjëje, quhet Mane Foundation. Natyrisht duke ndjekur trendet botërore dhe unë kam menduar që të investoj më tepër në këtë fushë. Për këtë vit do të jetë 2 milion euro, por natyrisht duke rritur kompania do kemi më tepër investime në këto. 2 milion euro. 2 milion euro. Po çto më thën, çfarë bën fondacioni? Fondacioni kryesisht edhe pse nuk është drejtimi i dur, merremi me familjet në nevojë, me njerëzit në nevojë, me fëmijët në nevojë, diku bëjmë publicitet, diku nuk bëjmë publicitet, diku na janë struktura të cilat duhet ti se e quani që nuk është drejtimi i dur për një fondacion? Se natyrisht të bërë investimet më të mëdhaja mund të ishin në shkollim, mund të ishin në arsimim, mund të ishin në Tom Gjergj Meta një ditë që flisim tha pikërisht fakti i bamirësisë vetëm si koncept për të ndihmuar dikën nevojë nuk është zgjidhje, sepse ai njeriu do t'i konsumojë ato lekë dhe do jetë prapë në varfëri. Çështja është që ti të bësh diçka për ta nxjerrë nga varfëria ose për ta shkolluar që ai të ecë me këmbët e veta. Ne kemi padyshim financime në bursa, në universitete, kemi padyshim në masë. Unë nuk jam i kënaqur me ta, por natyrisht kjo është një zgjedhje secilit. Pra, ne mendojmë që të ndihmojmë të paktën në këto vite njerëz në nevojë më shumë sesa nëse për shkak 25% e buxhetit shkon për shkollim dhe për arsimim, ajo mund të shkojë në vite e ardhme diku ka 50%. Po. Ndërkohë, zot Imane, po jute 2-3 pyetje të fundit që janë më shumë private. Keni një jetë shumë mirë, me makina luksoze, me shtëpia të mëdha në Tiranë, në përvende turistike. Nuk mërzitesh nga gjithë kjo jetë kaq? Në fakt un kam vetëm dy shtëpia, jam e sigurt që shumë biznesmen të tjerë kanë nga dy shtëpia, nuk i kanë kaq të mëdha sa mua ndoshta, por është një gjë normale. Apo është nevojë? Nuk është as nevojë as status, por sapo dëgjova për shembull pardje që Jeff Bezos ka bler një jakt 500 milion dollar. Po. Jam i sigurt që ai nuk e ka as për status dhe as për nevojë. Po natyrisht, kur njeriu i ka mundësitë, e bën shtëpinë pak më të madhe. Ky diskutim bëhet vazhdimisht midis mundësive dhe realitetit. Pra ka shumë njerëz që thonë, unë s'kam se ble kaq shtrenjt edhe pse kam mundësinë, ka ca të tjerë që s'kan mundësi dhe mundohen blejnë para pak kohësh, po flisja me një përfaqësues një kompanie që jep kredit të vogla konsumatore dhe u befasova. Ai më tha që konsumatorët kryesorë ose dy fushat kryesore për të cilat marrin kredit vogla janë për të bler celular dhe për të bërë operacione estetike të vogla. Pra, kur ti mendon që njeriu shkon merr kredi për të bler celularin apo për të bërë ku e diun buzët, hundët, në korrigim vogël, sepse kredi kaq vogla, kredi vogla duket e pabesueshme. Si zgjidhet kjo balancë te njeriu? Po kjo është individuale tani, ke secili që jam i sigurt që një pjesë blen televizorin, sepse ne e shohim, një pjesë i duan edhe për pas skepse paraqjon askën. Kjo është çështje personale, zgjidhje personale padyshim. Duket se ju kam bërë re që ju udhtoni jashtëzakonisht shumë. Udhtoni jo vetëm për biznes, udhtoni jo vetëm vende turistike më të njohura, por shkoni edhe në udhime që janë pak më
më egzotike, pra aty ku nuk shkojnë turist, por shkojnë udhëtar, udhëtar. Pse ky pasion? Një nga pasionet e mia. Dhe ja, vaj, shumë para sa keni ju është pak e rrezikshme. Një nga pasionet e mia padyshim është udhëtimet në vende të cilat nuk janë aq shumë turistike, kam vizituar dhe vazhdoj dhe kjo është një nga gjërat që bëj më me qejf dhe më me pasion kur nuk punoj. Kush janë vendet që të kanë tërhequr për te vendeve shumë të njohura? Kryesisht pa njohura. Të pa njohura, okay. Afrika padyshim është një nga gjërat që më ka impresionuar dhe vazhdon të kem kujtime shumë të mira, Islanda, po edhe vende të tjera si Panama, Laos, plot. Që janë vende që një turist normal, sidomos në Laos nuk po, parashkojnë, sidomos nga Shqipëria. Kambodja, Vietnam, e plot të tjera, po. Janë pjesë e pasionit tuaj? Janë pjesë e pasionit dhe besoj që ajo është gjëja që do më shoqëroj për gjatë. Te kush janë pasionet e tjera? Udhëtimi është gjëja më në një ditë time normale, çojnë në mëngjes, shkojnë në punë, 95% të rasteve haj drejt në zyrë, më është bërë zakon. Sa kohë të merr zyra? Okay, unë jam i vetë punësuar që punoj diku ka 10 orë, 12 orë në ditë. 10-12 orë në ditë. Je, do më thënë, i zënë në zyrë, dhe dhe pjesën tjetër mund t'jene takime që kanë lidhje po me punë. Që kanë lidhje punë, sidomos në Shqipëri, ku pak ndahet puna me qefin. Me raportet tjera. Dhe udhëtimet bëhen një pasion më i... E vetëmja gjë ku nuk jam në punë reale në zyrën time, është udhëtimet. Udhëtimet. Ndërko, familja juaj, duke se tashmë, dy djemë të mdhej kanë filluar një loj rrugë tjetës. Kur studiojnë fëmijët? Njëri ka mbaruar Master of Business Administration në Amerikë, një tjetër vazhdon të studiojnë në Londër në universitet, dhe dy të tjerët janë në gjimnaz. Cili nga djemë duket më i angazhuar me biznesin? Akoma është vështirë ta them, po duket që të dy të mëdhenjtë do shkojnë drejt biznesit. Do shkojnë drejt fushës biznesit. Se të vegjët akoma nuk i parashikoj dot. Cilat janë raportet tuaja me fëmijët? Shumë normale, si shpresoj shumë kohë me ta. E kuptojnë rrugëtimin tuaj, e kuptojnë sa nga çfarë varfërie keni nisur ju dhe gjithë shqiptarët? Mundohem t'ia tregoj, natyrisht që se kuptojnë shumë. Nuk e kuptojnë dot. Mundohem t'ia tregoj dhe ti tregoj vështirësitë që unë më ka shoqëruar që mua të vi deri këtu, po padyshim shpresoj për ata që të zgjedhin rrugën e dur sipas dëshirës së tyre. A ka qenë ndonjë këshill që ju ka dhënë ose që do doje t'ju jepje? Të qëndrojnë këtu ku janë, me këmbën në tokë. Është e vështirë të qëndrosh me këmbën tokë? Natyrisht, si fëmijë, një babaj të pasur, mund të ketë vështirësi të veta, po deri tani janë i gëzuar që janë aty ku janë. Ndërkohë, ka një pasion shumë të madh, unë shoh edhe shumë takime që bëjnë për universitete, që pjesa më e madhe të rinjve kanë një etje për pasurim të shpejtë. Kjo shpesh një pjesë tyre i çon drejt rrugës drogës, drejt rrugës ilegalitetit, ilegjitimitetit dhe natyrisht fundi jon shumicën e rasteve është i keq në këto. Çfarë këshillë do t'i jepni këtyre të rinjve? Si njëri që jeni nisur me duar në xhepa në moshën 22 vjeçare drejt Austrisë si një emigrant dhe sot keni arritur të keni qindra miliona. Po ti shkojnë rrugës normale të biznesit dhe të lexojnë statistika në fund sepse ne gjërat tona mbështesin mbi statistika. Sa përqindje njerëzve që merren me punë këqija përfundojnë keq. Vetëm nëse të hyn në internet. Sa mendoni që përfundojnë keq? 98%. 98%. 2% dalin nga vesi. Vetëm 2% dalin. 98% përfundojnë në të vrarë, o në burg, o të shkatruar. Pra është një pasurim i shpejtë i cili nuk i jep asnjë lloj rezultati. Mjafton të lexoni statistika dhe ajo do t'i sjellin në mendje që a lexoni? Lexoj, kryesisht lexoj shumë, kryesisht gjëra që kanë të bëjnë me po lexoja që CEO-t dhe njerëzit që drejtojnë kompani duhet lexojnë të paktën 4-5 libra në muaj, është vërtet? Po ndoshta tani me ChatGPT-n edhe më pak sepse një pjesë e madhe informacioni mund ta marrësh të koncentruar nga kjo gjë, po inteligjenca artificiale. Inteligjenca, po. Por unë vetë lexoj kryesisht të gjërat që kanë të bëjnë me punën, me biznesin, me makroekonominë, me gjërat të cilat më interesojnë. Dhe një pyetje e fundit, meqense po flisnim. A keni investuar në teknologjinë e avancuar, flas ose në inteligjencën artificiale? Kam investuar në stock market e para, që në stock market. Për të cilat do të thonë nga stock market e fiton lek. Për momentin nuk ka fituar. Po, edhe. Për momentin nuk ka fituar, me të drejtën, po ka fituar përpara, për momentin nuk ka fituar se kjo është një konjunkturë e cila nuk varet nga ne. Kam investuar direkt në kompani në bioteknologji, të s'kanë bëj fare me Shqipërinë. Jashtë Shqipërisë, jashtë Shqipërisë, në Zvicër, në Oslo, kompani që kanë të bëjnë kryesisht me medical technology.
Dhe besoni te inteligjenca artificiale, cilë do të ardhmja saj? Besoj ke inteligjenca artificiale, investimet e mia nuk janë detyrimisht punë, janë medical technology, të cilat janë startupe, asnjë nuk e di si shkojnë, por nëse një nga ato shkon mirë, padyshim që është shumë fituese. Atëherë të falenderoj shumë për intervistën sot dhe urime për 30 vjetorin e kompanisë. Faleminderit dhe gjithashtu edhe për ftesën. Atëherë keni ndjekur këtë intervistë me Zamir Manen, njëri prej investitorëve, njëri prej biznesmenëve më të mëdhenj në vend dhe njëkohësisht në prag të 30 vjetorit të kompanisë ti, pra Balfin Group, e cila quhet Alba Trade, krijuar 30 vjet më parë në Austri, pra në Vjenë të Austrisë, e transferuar në Shqipërinë në vitin 2006 dhe aktive që prej këtij viti në Shqipëri me një portofol të diversifikuar investimesh. Ne do të kalojmë në pjesën e dytë të emisionit.